Shkon kërkon falje dhe pastaj ban gjithë gjanat i ban prap njësoj. Ça bane dje? Dje. Po jo, Ça bane nuk dje? takon të më ndërhy. Po kur s'më takon mu me ndërhy? O Brekim, ka herë. Jo, jo, rri aty ku je se mirë ke. Jo, tu jam do me ba, jam Po të mirë, fol. mirë ke aty ku je. Brekim, ka herë kur debaton me rob, leni debaton me rob, mos del për me i dalë zot robëve. Unë Unë kam i tip baj që- atë që ndjej me ba. Po nuk ka pra. Ti, Nuk e ti bane, nuk e bane je për mu kur më kanë shajt askushi me me i nanë, përmend kur më ka thënë gruaja do familjen divorcoj. atij. Jo, po nuk e bane. Po a tu ka duk mirë? Qa nuk e bana? Nuk e Qa nuk e bana, bana? nuk e majti Se s'kam qenë qëndrim. fare të fol me ty, se Pro s'kam meje. qenë fare të të fol me ty. Okej. Unë kam shku veç mas Selinës edhe i kam thënë shif se nuk ban mja përmend ato. Kam shku veç mas edhe ja kam thënë. Mos ma ke thënë Po, që ja po ke mirë, thënë. po pse me ardh me ty me ta thënë or Me burr? dit, me. Shife qa baj unë, s'kam nevojë tash e baj Po gjest du me- mirë dhe vi me ta thënë ty qa Se kam qa ba. ka? Menimin tim Po jap ku e di unë? secilit unë Ku kur di du unë unë, se jo ta ka kur thënë? don ti. Unë thjesht po ta Po e di po unë se ta them. ka thënë, për shembull, unë s'di Ti, gja. ti, Që ja ke ti thënë. këtë prime do kërkosh falje prap, se prap i ke prek familjen ati njerit atje, ke bë prap ofendime dhe ti nuk je tu e ndryshu lojën që ke hy dhe ke hy gabimisht. Ti mund të hysh ashtu siç ke hy, i ke pa gjana çast kam pëlqy, çast kam pëlqy, po hy me strategji mor burr, nxjerr jashtë vetes me provokime, me llafe siç duhet, jo me ofendime, me ja prek familjen, se me ja prek familjen gjithë secili këtu reagon me ja prek familjen, është gjë normale. Nuk mundesh ti me kanë, a nxjerra prej vetes, normal ti përmend familjen. Si mos me nxjerrë prej vetes si person kur ja përmend familjen. Marove. Vazhdo bashkëbisedim është, mund të Thjesht vazhdosh. po të them që kur rrim për me njoft njëri tjetrin, rrim pa hile, pa asnjë gjë. Po unë besoj ti je nga ato tipet që kur rrim për qef, rrim për me njoft njëri tjetrin,